Mos marrëm be, po marrëm be. Pastaj Jo. thu, jo s'ishe gabim, po unë edhe unë e kam dje me të puth, po s'duhet marrëm be, po s'ishe gabim. Jo, unë thash mos më kërko falje, se nuk po më duket një diçka e madhe për me më kërku falje. Jem të thonë Po thjesht të kërkoj faljen që ose të kam bërë të Në ndjesh rregull. keq, se të kam pa si ike, të kam ardhë, të kam pa që ke qenë mbyllë ke tualeti, Jo. kam pa njerëzit jashtë tu përtit, të kam pa kur dole që u fute në dhomë të rrëfimit, kam pa dhe nga dhoma rrëfimit që dole, nuk më pëlqeu se mora vesh për çam shtyve në atë lloj mënyre, se fund ditës. Jo, nuk shtyva, se ti ke të hi mrena, unë e qela derën për me dal jashtë. Jo, ti më ke pa në sy dhe më ke shty. Jo, s'ka shansa. Se në fund ditës që të kam S'ka bëunë? shansa. A të kam bëunë keq? Qa jemi do t'i vesh se marrëdhënie? Jo, unë mu më pengon faktin, momentin, se unë jam të bo përsërit, se ti nuk je të më kuptu, Po, bëj atëherë pyetje qërë pra. Mateo, unë po ta them edhe një herë, në qoftë se ti apet nuk arrin me kuptu, unë nuk e vazhdoj më këtë temë, se jam të të fol shqip dhe jam të të thonë shqip që du më ma respektu faktin që nuk du me mu rëmby, në qoftë se ti tenton edhe nin për më mputh, në rregull tenton, në qoftë se unë e një vetën sigurt, edhe unë vetë afrohna, edhe ndodh ajo gjë. Po jo qysh jena tu nejt kështu afër, qështu të ne po kam besim me nejt qështu me ty, se edhe unë po du me nejt qështu me ty, nuk është që po të vë faj ty, unë po rri afër qështu me ty, edhe ti pe bën shpejt për rëmbin, Po, jo. unë të rezistoj 100 herë. Jo me më rëmby, jo ashtu me ma vjedh. Ti mundesh me tentu, okej, me tentu, në qoftë se unë e ndjej veten sigurt, 100%, edhe du, edhe unë me ndodh puthja, afrohemi dytë reciproke, afrohet edhe ndodh puthja, jo me ma rëmby. Po se ti, nuk po jam- deshe mos të rëmbet puthja dhe mos më puthësh nuk afrohesh fare. Qysh? Nuk.